Të nderuar deputetë të paktë dhe kurajozë që keni mbetur në sallë, Zoti Kryetar, Të nderuar qytetarë, Zonja dhe zotërinj, Miq të lirisë dhe të qëndresës, Sot flas këtu për t'i dhënë zë guximit tuaj moral, qartësisë politike dhe përgjegjësisë ndaj të vërtetës, për të mbështetur revoltën tuaj ndaj qeverisë Rama-Balluku. Sot e pandehur është e gjithë qeveria, e pandehur është e gjithë mazhoranca, e cila nuk gjen fuqinë morale për katarsis. Sot ju e spostuat nga kalendari raportimin e Komisionerit për Zgjedhjet, por jo raportin përfundimtar të OSBE/ODIHR-it për zgjedhjet e 11 majit, i cili ju rri mbi kokë si Xhebraili. Ai nuk është një dokument teknik, nuk është një justifikim opozitar, është akti zyrtar ndërkombëtar politik, i cili konfirmoi se demokracisë shqiptare iu bë një atentat. Atentatorët janë këtu, pas dhe para meje. Zgjedhjet u zhvilluan nën peshën e korrupsionit, nën diktatin e krimit të organizuar e të paorganizuar, nën koracën e hekurt të frikës. Ju ecni mbi akull, në fytyra keni tmerr, gjumi juaj është me gulçe, natën keni etje, fantazmat e grabitjeve publike ju trazojnë më keq se njollat e gjakut Makbethin. E vërteta e zgjedhjeve po del nga tuneli i Llogarasë dhe rri këtu këmbëkryq. Qeveria juaj ka rënë dhe rri si kadavër në mes të mazhorancës nga habia dhe apatia sociale. Pafuqia juaj për të qenë të ndershëm sot është kurthi më i madh i shpresave shqiptare. Dëshira juaj për të rendur si të çmendur pas parasë, duke zaptuar çdo korsi të jetës publike, është virusi më vdekjeprurës për çdo shpresë. Paaftësia juaj morale për t'u përballur me krimin e ka kthyer Shqipërinë në një tokë të askujt, ku jeta e një pule vlen më shumë se jeta e një shqiptari, i cili del në mëngjes për punë e kthehet në darkë në arkivol. Nuk ka rëndësi nëse je gjykatës i lartë, biznesmen, kalimtar me biçikletë, ish-i dënuar apo fëmijë në shkollë, të mbërrin plumbi, të kap pistoleta, të përfshin autobusi, të shpon thika, të buzëqesh vdekja dhe kthehesh në statistikë mediatike. Shteti i privatizuar shqiptar nuk qëndroi mbi palët, por u vesh me ngjyrat e partisë në pushtet. Të gjithë mbathën atletet e Kryeministrit dhe rendën për të rrëmbyer vota, duke vënë taksën e xhizes mbi dinjitetin e individit. Burimet publike, administrata, fondet, projektet dhe komunikimi institucional u përdorën si instrument elektoral nga partia e Kryeministrit Edi Rama. Nuk e them unë, e thotë ODIHR-i, nuk e thotë Partia Demokratike, e thotë standardi ndërkombëtar. Mbi 4500 aktivitete zyrtare u përdorën si fushatë e maskuar. Në qarkun e Fierit, ndër të tjera, siç e dokumenton raporti, u pa shkrirja totale e shtetit me partinë. Ky është modeli i një pushteti që nuk kërkon më legjitimitet, por, siç do ta përkufizonte Hannah Arendt, kërkon bindje përmes frikës, heshtje përmes blerjes, një model që vret besimin dhe instalon kontrollin. Raporti flet qartë për blerje votash, për presion ndaj qytetarëve, për ndikim të grupeve kriminale në disa qarqe të vendit. Të gjitha këto përbëjnë sulm frontal ndaj lirisë së votës. Kur vota blihet, qytetari varfërohet; kur vota kërcënohet, liria vdes. Na e la testament Václav Havel: atje ku e vërteta shitet, aty fillon totalitarizmi. Prandaj kjo që ndodh në Shqipëri nuk është një devijim i vogël, është deformim themelor i republikës, është vetë letargjia e saj. Punonjësit e administratës u vunë nën presion, detyrim për të marrë pjesë në aktivitete partiake, frikësim për vendin e punës, përdorim i patronazhimit si mekanizëm kontrolli. Kjo është shkelje e rëndë e çdo norme demokratike. Një shtet që i përdor punonjësit si militantë, nuk është shtet i qytetarëve, por është shtet i partisë. Dita e votimit, sipas ODIHR-it, solli cenim të fshehtësisë së votës, prani të paautorizuar të aktivistëve të pushtetit, votim familjar dhe raste të blerjes së votës në vendngjarje. John Stuart Mill e ka thënë natyrisht jo për pasardhësit e Haxhi Qamilit, as të Haxhi Lleshit, as të Haxhi Kroit, se liria e votës është kufiri i fundit i njeriut të lirë dhe kur ky kufi thyhet, zgjedhja nuk është më akt lirie, por thjesht ritual formal. Të nderuar qytetarë, Ne nuk jemi vetëm në këtë vlerësim. Shtetet e Bashkuara po e vështrojnë Shqipërinë dhe po flasin. Siç e tha këto ditë një kongresmen, pluralizmi në Shqipëri po shuhet. Dhe kur shuhet pluralizmi, nuk shuhet vetëm opozita, shuhet liria, shuhet debati, shuhet shpresa. Pa të do të hyjmë në ujdhesat e tiranisë. Ky paralajmërim është akt i rëndë ndaj qeverisë së Edi Ramës, sepse vjen nga tempulli i demokracisë, demokracisë më të konsoliduar në botë. Presidenti Trump dhe Sekretari i Shtetit Rubio, në mënyrën më të pazakontë, por edhe më të qartë, në telegramet e urimit për festën kombëtare, cituan luftën ndaj karteleve të drogës dhe bashkëpunëtorëve të tyre. Kambanat po bien për ju. Qytetarë të nderuar, Republika nuk është thjesht një sistem administrativ apo një seri institucionesh, ajo është shtëpia e përbashkët e qytetarëve, ku ligjet nuk duhet të jenë instrument i pushtetit, por garanci e dinjitetit të secilit individ. Siç theksojnë etërit e doktrinave politike, nga Monteskjeu te Tokvili, fuqia politike që nuk kontrollon rrezikon të kthehet në autokraci dhe shteti të shndërrohet në pronë private, shoqëria në kope, ku bariu ther e pret, shet e blen sipas qejfit. Sot ky është realiteti ynë. Republika po përvetësohet nga partia në pushtet. Institucionet, zgjedhjet dhe mekanizmat e kontrollit publik po rrëmbehen në funksion të një partie të vetme. Qëllimi është i qartë dhe i dokumentuar: shuarja e opozitarizmit, monopolizimi i pushtetit dhe kthimi i pluralizmit në një fasadë formale, një iluzion për të mbuluar një sistem gjithnjë e më autokratik. Kur Republika nuk i shërben më qytetarit si sovran, por pushtetit si instrument, ajo nuk është më shtëpia e të gjithëve, por arena e një pushteti që realizon kontrollin mbi çdo qelizë të shoqërisë për të konsoliduar fronin e pushtetit. Institucionet publike janë kapur nga një parti e vetme: Presidenca e Republikës, çdo kinse institucion i pavarur apo agjenci, KQZ-ja, AMA, RTSH-ja e të tjera nuk i shërbejnë publikut, por i shërbejnë vetëm qeverisë. Në media, mbi 90% e hapësirës është nën kontroll indirekt të qeverisë. Kjo nuk është demokraci funksionale, është një autokraci, një kontroll i heshtur, i maskuar, real dhe gjithnjë e më i paturpshëm. Do t'ju kujtoj gjithmonë se viti elektoral u karakterizua nga klimë përndjekjeje, ndjekje penale të liderëve të opozitës, tension i qëllimshëm, presion ndaj kundërshtarëve. Dhe një shoqëri që trembet nga drejtësia nuk ka drejtësi. Dhe kur një opozitë përndiqet politikisht, kjo shoqëri përsëri rrezikon themelet e Republikës. Demokracia shqiptare mund ta ushqejë iluzionin e vet vetëm nëse qytetarët nuk dorëzohen. Fryma e lirisë jeton te çdo shqiptar që nuk e shet votën, te çdo i ri që kërkon të ardhme, te çdo punonjës që refuzon të përkulet, te çdo shqiptar që thotë: dua një Shqipëri të drejtë. Ne kërkojmë vetëm atë që Shqipëria ka firmosur prej dekadash: respektimin e dokumentit të Kopenhagënit, të rekomandimeve të Komisionit të Venecias. Ne kërkojmë zgjedhje të lira, zgjedhje të ndershme, shtet neutral, institucione të pavarura dhe një Republikë që nuk i takon partisë, por popullit. Kjo është beteja jonë, nuk është për karrige, nuk është për poste, nuk është për privilegje, por për dinjitetin e popullit shqiptar, për Republikën e Shqipërisë, për të drejtën e njeriut për të votuar i lirë, pa frikë, për të ardhmen e fëmijëve tanë. Dikush më shkruante para pak në dialektin mirditor: “O burra, kapni hunjtë, se na vunë horrat për funjtë!” Por unë jam i fjalës dhe jo i hurit, ndaj do ta mbyll këtë fjalë me ato që Sharl De Gol u tha francezëve të tij: “Demokracia është e fortë vetëm kur qytetarët nuk kanë frikë.” Ju do të shkoni drejt marrëzisë nga frika juaj dhe qytetarët do të rigjejnë vetëdijen për t'u çliruar prej jush shumë shpejt. Faleminderit! Faleminderit, zoti Gjekmarkaj!